Unë do doja shumë për vete. Unë mendoj që Franca ka qenë ma bindëse. Do të shohim, po. Do të shohim në këtë grupin tjetër që ku zhvillon Argentina dhe Portugalia dhe mandej të po. flasim. Le ta zhvillojnë nga një ndeshje. Edhe Portugalia ka skuadër po. shumë të fortë. Edhe Portugalia ka. Unë do doja shumë se Messi e ka një kupë dhe do doja edhe Ronaldo se të dy janë më të mirët e historisë. Po tash nëse don Ronaldo m'u shpall kampion bote, do të me lujt ma pak. Nuk e ka, nuk e ka një. Me rëndë të shpallet Portugalia. Nëse don atina mi thonë aja, don ti të mirën Portugalisë, po, a don m'u shpall kampion bote, po. Hen luj nja 20-30 minuta, lej këta djem të ri pak në... Po. Ndoshta edhe e bën. E, po tash e bën. Fundja, jepen kënaqësinë me ngrit. Po ngrit e kupën, po normal është, normal është, edhe ka merita shumë të mëdha për Portugalinë e për futbollin botnor. Po. Ronaldo është Të gjithë, Super të gjithë, të gjithë kanë prognozu që Ronaldo ka përfundu para 4 viteve, për ja që nuk është ashtu, ka zhvillu edhe një kampionat evropian, edhe një kampionat Prufa mundet, prufa mundet m'ia përcjell. Definitivisht mendoj që është i fundit për të dy, sepse nuk po ka nuk ka mundësi ndryshe. Që të këshill dhe Albine ta debëll kalu guxhas që 6 vjet. Loriku, Loriku, që për po kesh. Po mundon që po jep këshilla Jo, jo. sportive. Jo, po tash më është m'ia përcjell këtë këshillë. Tash për tash, tash për tash Albini po lun shumë mirë, jo, edhe ka ekipin e mirë.